Kjo është pas,
da porta da moto. Maria Benfica, nesse imóvel que eu moro imóvel, Haon Mali, o João Brezeja, Osa na Fetaza, Gabon do Cus Pijamote, e que as curtas de uma moça lá, se diz aos namazes, nem há o quê? E bom, Miguel, e tu, as coisas, ele vai ao pré. Descarro da boca atrás, posso dizer que o olho das fichas. Para a sua data, o dia do norte, é de uma pessoa da outra, que está a pegar a essa pessoa, cada peça de rede, maximalmente, aos que vem a dar mais sentido, a regra da moça. Se nem é o primeiro, que eu sou por isso. Há uma cabana no cu, no cu e aos partes. A da sempre que eu estou a dar, mas é até que eu faço na massa, prej forët e nga është pyrja kohë në mosë edhe dita është rukuria që parë përri me qeshët e në bazat në rrasë. A dhe rukur e ka thonë që kohë dhurma, e ka thonë që është gabit që po njerëzit, dhe nësë të kemë mundësime për rukur, jetu falë kare, jetu falë ullur, ose jetu të falë shtrit, atër në jafënë që të kemë mundësime me e vizë për kohë. Nëse asë kohë së mundë me po, ki problem në nazën qafës, jafënë me i vizë që po Miri momi nëse halë në kërë. Jemi rekordin e parë për shumë që mosë. Të rekord e farë shumë. Edhe i momi Allah Akbar drejtë seshte. Shkoj i sezja pare të një që fëmë i momi. Ka thurën e mua e nëse një kush për që mojë të reagojë. Ose i momi i kujtuat i momi të një nëtë. Ka thurën për mësë me hubë rekordin, mësë me shkuë rekordin kuqë, e ka një mundësi. Që da është da mundësi? Thot, në dhe nëse është në po, thot, bjerë në ku, edhe që o të pra të vazhdo në kukamit. Nëse ka me të të në homi, vazhdo të në homi. Nëse ka me të përsu në vazhdo të sëmëria. Që o të për njerë? Se të të një një sekundi. Nëse ja përdo që modit të të në e që modit që të në mos përqës, që ka të bojë i momi, edhe që mos përqës, që ka të bojë që ka të pojë, ka i momi për edhe që mërë. Kjo mërë vesh, po nëse ka atë i momi krejtë, pra nëse i kutuat, pa më këthejët, edhe fund në madhë, që mësë, dhe pas rekordit të këtë pas qërë se datë, i momi i momë se një seshtë. Edhe këne e ka posë për kërë, pëse e ka posë një seshtë, se të në vdhejme ha një fitë ra, e ka varmu për kërë, ose e ka varmu për kërë, jo në vendin e vetë, edhe në drini i vendet, edhe banini i rukus parë dhe me dhe një më në kërëmi për e obligonë se kësejtë. Por a përëson, rukun, kur t'i bjene me, edhe këte e në vazhdo në kamet, fund në mazët, jepë se në mazët në kësejtë, edhe pasaj e jepë se në me qëtë dhe rukun për në mazët në është drejtë. Por nëse ka haru krejtë, edhe bazit për kisit në mazët, gjemati të rëjtë, o që vene, mund dobet një rukun se kjo. Ose drejtë shkohë në kësejtë, atër, ai në mazë, është të prishur, ose një rekord, su ka nuk të zë të gjithë e mojë, të ka të mundësit. Ose mundësia ua me përgjua dhe me fërë në mazin të klarë, ose mundësia dhëtë me përgjësu rekordin që ka nuk, edhe në fërë në përse e zeshe dhe shumë në në mazin. Pra dhe shpia, nëse falësh, edhe harroni që të dhirë, pra du me në këthy në mu, i harru në mu, edhe fërë me përgjësu në përse e zeshe. Nëse harroni, ai rekord ka shumë që Allah e në prej forësën të namazën. A nëse jetë në fojë me ima, dhe të kanë shku mend, t'i kapë një kapë shku mend. Edhe që mati në rrëmën, i në qupi në kusë kanë shku së njështë dhe, atë është kanë rrëmë të të, nëse i qupë, u qupë i mami në kërë në dytë, dhe të i kësë njështë me imami, të rrëmë e kërë në ku, i mami e kërë në njështë, në kërë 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 Po të regjion dhe cilë që i ka parafoni, i ka parafoni, i ka parafoni, i ka parafoni. Farzi të tretin a mazë, është sejtë dhe jam. Dhe sejtë dhe është momentin më i afrët mes rubin dhe dhe zonë. Po shka kësa ajë që i thonë ka shumë sejtë dhe, në islam është më afrë Allah më pasë dhe zonë. Dhe momentin më i afrët mes rubin dhe dhe zonë dhe është për ajë, bjerë sejtë dhe të gjithëvali. Po, sejtë një ka bua bua i fatës. Dhe nëse e haron një sejtë, aje e konë shumë gushëm së në këtë zonë. Po shë e bu, jemi imam në fojë. Edhe imam në
dhe në të gjurishë. Gjemati mora drejtë, ata të jata që e ti, e kërësu, ato forësit, edhe pas taj e aprit, mori të kujto për si që të nërëzë e të të gjurishë. Papa i mori e mërë të mërë. Pra duhet me përmisu me sutë ka në mërë, nëse ka mori mori. I mori e mori nuk mërë, një shumë. E mori një stërë, e mori në mori në mërë. Ama ka arru që du të dy një mërë. Nëse çfarë moment që çun fundi, ka vaj mami të mençë, ka pasë me sot pas të cilë dhe punë në kontë bar, çi shoh shoh të thënë mami, nis pa fundu të piu, po po për 30 vjet. Pjesë së dhe me gjithë çemot, me çemot të mos mos. E plotsoi stëjën që ka normal ku çuar të vartoi me mami, ku ka vetë mami rekord të dit. Ama në fund pas pikës të namazit të tuaj ti mami ajo 40 sekonda. Mami plotsu ato që e ka normal po apo ato që se është farë për i farë të namazit edhe nuk duhet me e u harunë. Normalisht, ta njerë njerëzit të nëshme me u bo mamië me praktikusë në këtë një nga mirë e manonë shumë se është dhe nuk në fjole që bërë. Ta thamë që se është farë edhe u bujo është farë dhe që nëhet e po për një gimë faqet me kasu i mamë asë mësë me shku për i mamë i se është të mu o asë me shku para parë, me shku mas i momi Allahu Akbar, gjemot e i momi. Ka arë transmitimet në duar gjemot, që më pasha zote këtë transmitimet duke me të shetë kjivët e flokët, që ka arë një jetë të gjukimit me qërë dhe tjetë namaz, edhe Allahu atë namaz, ja hetë për të kjivë e shkuse, ka puqit, të që të është namazja, se në zyri, ku shku e i zyku, për me qërë dhe të parë, ora ka të shumë të shumë të pikave sa kanë të bukë çfarë. U thon, se ti kush i ka votuar atë atë ajo s'ka votuar. Si çfarë ke fjalë nuk është se fol mi të shumë nuk fol. Kom s'u boj, a pse s'u boj? Troka ka të shumë nuk fol në mes kohë. Po çka, po më kanë dhënë s'ka fona. Ta di më ama trumi. Ta kanë një fatalia se s'ka kursu në futur, se ka kursu se është as ose ka dhënë namaz. Si çfarë s'ka kursu ka dhënë namaz? Ose kam të mesu e ka përë të veshke në shkështë. Imam me allohë përë. Allo, që e të mu? Do të nërra dhe posi ma hije. Do të nërra vësezi si ma hije. Mos me shku para imamit. Mos mosu se një allohë në përhamit e para imamit. Se ka thonë për i kam jetë zërën që ka ofë puna me disa njerë që friksona që allohë ka mja këtëj fityrat e tyre. Sukur fityrat e përmohë më përmohë. Se që u para imamit, mi para imamit e përmohë. Allahu disa njerëve friksohet që ka realinu në shikimin e tyre ka qëllu. Pse? Përshkak se ka uqunës e një Allahu arru në hëmjit e kujtë e nërë në mërë. A i qëtë i këshurës të posterë, a i qëtë i shumë një zonë që të dojë, ku jetë i këshurës. Po këndë një kamë e matë me qëzuzë, një jetë i qëzuzë, një jetë i qëzuzë, një jetë i qëzuzë, skëzuzë në matë me qëzuzë në matë. Pra tuta që Allah e të s'kam jakëti shukimi njësa namazrive të cilët janë të kërkudeshën dhe namazën të dojë mami që një Allah e të kamita a të mazën e shusë e që në nërëpën e ule për ham mu të i duzi kohia e që të nërë që por të arsujet e dërua që nërë është me kërru me i zbukuru që ati për i tëve që ka kërkeshë e nërë është që s'ka kërkeshë Allah e më shurohë dhe vërra që edhe fa për nësë me jahut për jeshtin qamin për nësë me jeshtin jetën në marë këtë namaz të rarë të poshtë e këshyra për të kukurime e lojë qamin për bakë që së nësot shumë bukurosh që jetën për shansot i tyru dhe bazarë për leku shumë duhe për kënë e marë minderit për kënë e marë të malet për bazë përës me qenë jetën atë kushë dorsh me shumë me lojë me kërë të kështë e dalë edhe të rakurën e rëtua për shumës nga mësë të tukë edhe të të kërë të të mëjë. Qënë begatit që të kushtë një kërë. Por për këto begatit e në nëmë parama të të kërëri nga që kina, a i që u tësë të të kërë të kërë. Për në shuje, qamija për në rëtë mësë me po shumë lullja të kërime se që shumë shumë të njërë. Tu hua në vazë, në konsentrimi të rëshu të Përgjënë e shënë ka thonë, të me njëzë më atëmaj, se a kanë në mëzë në të në rëzë. Që shështë me tjëmë në mëzë?
ke mesëm vjetër në mos është tu falë. Rafton djera, a më rinë të ku shumë anua, shumë rafë, e shumë falë nësë më falë si bahie, e në ronë shikimin. Më ku më këtë i qëmi, qëtë në mosë, se ka një kërë njësë në këtë. Po me po me shikimin që të me qënë në mosë të prishë, më ka po që në të sotë. A dytë mi ka thua të njërë që të jetë në fazë dhe shumë, po i bërë një. Po që mua, po po pa shumë, a dojë, a një po, po su të të masë e prishë. Po se këtë gjypsin dhe tim tjetër kjesë të kipës. Ose mos e vjetë ka pasë se i daluën dhe vjetë në mosë. Pas e ku në e kusë, i bëmi se kja Allah ojme në hadive. Para se më të pafon i bëmi Allah ojme për fërë që të kushë. Të kushë është ojme së mujë. Nëse së mujë në ki problem dhe në shëndet, o, bje në mujë në shëma nuk bje në sërë dhe para ojme në sërë. Se Zotës ka nga kujë ashtë në mësirë që kipë. Qysh kryen kjo sërë dhe në ruash, ma që është në mëjtë i majnë afer, majnë për qyshën. Me së zohë dhe në robin, ka thonë për i gëllë e sërë, u mirë të e në esë që dhe, a lasë në arti afer, a onë. Pe i Allah u ka mëndru, me ka po obligim me ranë sërë dhe 7 gjymë të rrumbi. Pra pje sërë dhe, duke me ndosë dhe, u bëhë të i edhe muta. Pastaj të shukjaka të durve, pastaj të gjunjim edhe të këmbër. Dhe kjo është ilustrinë majke ka shkërhoj, ilustrinë praktik që shkohë sezja, që me pas kujtjes e disa njerës ishtë dhe këmë më mërë që të nërë, e disa për mundqim, e disa kështu e pësa është. Nëse s'ki mundësia u bëjtë të obligonë, ki problem me kishtë, ki problem me gërshë, ki problem me këmë që është të shumë, këso problem, nëse i ki këmë problem. Ama për të këmë që e këmë që përhamon sezja të skopë është. Që shkohë sezja dy shukjaka të dure, dy gjujtë, edhe dy kishtë dhe kumëve të dhe kumëve, ma pashion. Dhe me dhega në kisa në të kërkinu, sa shukjaka të dhe i mazë gjelur. Pra në këtë formë, ndonë, dhe thotë, dhe gundën edhe bërën, edhe thotë Subhana Rabbi Ekala, Subhana Rabbi Elala. Mirë po ka thotë pika mesë për i ka po atë disa gjemot, duke i shtri durë të sërte, që shme shtri durë të sërte e shtu. Edhe që ka punë me disa njerë që po i shofë të ronë sejtë, në formën që shmjenë, allan e nuk qenë. Qeni kështu që t'ullë, po të i gamë sëmë, ndoni të unë shumë plakat, ama qoni, qoni të ullë, në zëmëni këtu. Në që shpo sejtëja, i do sejtë një praktikë. Pra i ka me zësë një Allah, në kërën të nuk të në njëtë ditur. Pra më bërë e të hamë, pa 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 ose i dojnë punë që shtunë. A unë dhe qështë punë të ndonë, ose që shtunë i qështë punë, se e shë janë nuk për e të ose të lagurë. Ose, ka shumë me rëvaja, nëse rrasisht e kini ka kushësi, se të kushë nërë, në të fërë në gjaminë, të bra të rrisërës në një sikri, po shkonë të kushë qëllonë të i ka kushë të shërë është marë kohë, nërë, në nërë dyja. Ka thonë, djetarët, me brejt në balën dhe seshme, edhe ka të shumë që e kohë qeshme, edhe atë ka po që shmirë, të farën të pasin me jekë. Por nëse do me jekë, e që më pak të kohë që me brejt në balën dhe seshme. Edhe se të shumë kohë njërë interesantë. E ndo në balën dhe seshme, mund dhe që të njeshme. Së brejt në këta. Edhe mund dhe është pjesë e fyrës. Po mos më pasë po në pjesë e fyrës, ata që kanë mund dhe shumë të me. E ka në prima hashe ka duke projekte. Për asyre dhe të të është përse e fizërës të të Allah të lejë e Allah. A dhe këshën të rejtë nga farzën e nëmazit, si të mos pashe me nga duke një sumir, ka për që do një ma, ku në kërëvojnë në balë të që ka në vetë, duke një sumir se pa farzë në rrëma që ma nuk në suha të apo nuk për në nëmazit të apo pasë në qëtë. E para kërë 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 nëmazit, kërë kërës, nëse e fajnë nëmazit para kërë nëmazit Farzi këtë namazë të kërë, rukullja, e pësumë që shpirë të rukullja, nëse e haron për punë së ti namazë, u brekati, po nëse të kujtuar që namazit, këthesh e për rukullën, edhe pashtëm për kemi e të fundë e për sëmë e sëmë. Edhe farzi të rejtë, ishte sështja, pra forma shumë sështja, dhe vendi më një hafë për mesë rukullën dhe fundit, nëse haron sështën, por e kujton që të namazit, këthesh e për sështën, edhe fund namazit për edhe ke arrujt një farës kërkusisht dhe atër të rekmatit të shku, ose përshrisë të zërë famazit, ose përshrisë të zërë famazit.
Allah sëndet.